Përshëndetje të dashur nxënës. Jemi në lëndën Gjuhë shqipe, klasa e 7. Tema mësimore që do të trajtojmë sot është Kundrinori I drejtë. Befas Halili e pa vinë. Ajo përcillej nga zana me flokë të shpupuritur. Ai e shikonte për herë të parë atë. Halili mbeti si I vrarë nga bukuria e saj. Kjo I pas ka goditur vëlezërit e tij. Ati nuk I besohej, zana I buzëqeshte Halilit dhe ndiqte me sy vin briart. Cilën pa? Vin. Ai e shikonte cilën? Atë e. Kjo I pas ka goditur vëlezrit e ti. Cilët? Vëlezrit e ti. Ata I. Ati nuk I besoj. Cilit, kujt, ati, ati I. Ajo për cilën nga zana. Nga cila? Nga zana. Zana I buzëqeshte Halilit. Kujt, cilit, Halilit, ati I. Ndiqte me sy cilën, dhinë, Briart. Të gjithë shembujt janë kundrinor të llojeve të ndryshme. Dhin, e, atë, vëlezrit, dhin, briart, janë kundrinor të drejtë. E ndërsa, I, ati, halilit, janë kundrinor të shdrejtë pa parafjalë. Nga zana është kundrinor I shdrejtë me parafjalë. Ndalemi të kundrinori I drejtë. Çfarë tregon kundrinori I drejtë? Shënon objektin që mund të jetë send, po mund të jetë qenje, tek I cili ka lëndrit për drejtë veprimi I shprehur nga folja. Ai shprehet gjithmonë me emër për emër dhe me grup emëror. Në rastin kallëzore pa parafjalë dhe pyetjet me të cilat ai gjendet janë ç, çfarë, Cilin, cilën, cilët, cilat. Dëbora mbuloj malin. Cilin mbuloj malin. Kundrinor I drejtë, I shprehur me emër. Era tund degët e pemëve. Era tund cilat degët e pemëve. Kundrinor I drejtë, I shprehur me grup emëror. Le të provojmë të heqim kundrinorin e drejtë nga fjalia. Dëbora mbuloj malin. Dëbora mbuloj. Fjalia nuk do të kishte kuptim. Era tund degët e pemëve. Era tund. Sërish fjalia nuk do të kishte kuptim. Çfarë tregon kjo? Kundrinori është gjymtyr e dytë e domosdoshme e fjalisë. Kundrinori është gjymtyrë e dytë, siç e tha me fjalisë dhe varet nga gjymtyrë të shprehura me folje. Halili dëgjonte zërat e zogjve. Dëgjonte cilat zërat e zogjve. Shikojmë që drejtojmë pyetjen nga folja. Kjo folje është kalimtare, sepse vetë kundrinori I drejtë pra tregon objektin apo sendin mbi të cilin bie veprimi I shprehur nga folja. E kujton të shpesh festën e ditëlindjes së motrës. Kujton të cilën festën e ditëlindjes së motrës. Folja kujton të është në formën veprore. Veprimi bie kalon mbi një kundrinor të drejtë. E pash atë në rrugë. Pash cilën atë. Folja pash është një folje kalimtare. Po të kthehet folja e formës veprore në formën një veprore, atëherë kundrinori I drejtë do të bëhet kryefjalë dhe kryefjala kundrinor me parafjalë. Le ta shikojmë konkretisht në shembujt e dhënë. Halili pa dhinë. Cili? Kush? Halili. Është
krye fjalë. Në fjalin tjetër, dhja u pa prej Halilit. Prej kujt? Prej Halilit. Pra, krye fjala Halili kthehet në kundrinor të shdrejt me parafjal. Gjithmon pra, kur kthehet folja në formën jo veprore. Nga pa, që është forma veprore, në formën jo veprore u pa. Shikojmë dhe një ndryshim tjetër. Pa cilën dhinë? Dhinë, kundrinor i drejt. E ndërsa në fjalin tjetër, dhia u pa prej Halilit. Cila? Dhia. Pra, kemi kalimin nga kundrinor të drejt në kryefjal. Kjo është edhe një rrugë për të dalluar nëse kemi përcaktuar si duhet llojin e kundrinorit të drejt. Motra hekuros rrobat, rrobat hekurosen nga motra. Si shikojmë pra, kemi këtë përmbysjen me ndryshimet përkatëse. Hekuros, forma veprore, hekurosen, forma jo veprore. Motra, këtu është kryefjal nga motra, kundrinor ish drejt me parafjal. Rrobat, këtu është kundrinor, e ndërsa në fjalin tjetër është kryefjal. Kundrinori drejt qëndron zakonisht pas foljes. Dihet rendi zakonshëm në gjuhën shqipe, kryefjal, kallëzues, kundrinor e thanor pra gjymtyrë të dyta. Halili shikonte guvën e zanës. Plaku i kishte treguar vendin. Por kundrinori i drejt mund edhe të qëndroj para foljes. Në këtë rast themi që theksohet fjala. Bicikletën e kishte ngarë disa herë. Ose ajo fjalie famshme e fjalimit të Skënderbeut. Lirin nuk ua solla unë, cilën lirin. Pra kemi një kundrinor të drejt që del në krye të fjalisë. Kundrinori i drejt i shpreu me trajtë të shkurtër të përemrit vetor zakonisht qëndron për para foljes, por ai mund të gjendet edhe pas foljes ose në trup të foljes kur ajo është në mënyrën urdhërore. Në shumë raste ne pam që kundrinori i drejt shoqërohet edhe me një trajtë të shkurtër. E ngiste kalin nga dalë dhe e ndjente mirë erën e trëndelinës. Cilin kalin, cilin atë e, dhe ndjente cilën atë e. Merre librin në formën urdhërore, kundrinori i shpreu me trajtë të shkurtër gjendet në trup të foljes. Ose në fund, ose në trup të saj. Të bëm një përsëritje të shkurtër. Ne sot folëm për kundrinorin e drejtë. Kundrinori i drejtë është gjymtyrë e dytë e fjalisë. Është gjymtyrë e domosdoshme në fjali. Zakonisht qëndron pas foljes, por mund të dalë dhe në krye të fjalisë kur duam ta theksojmë atë. Me se shprehet, me emër, më së shumti për emër, grup emror, por edhe me trajt të shkurtër. Kundrinori i drejt varet nga folja. Folja është në formën veprore. Kundrinori i drejt gjendet në rastën kallëzore. Me pyetjen, që, çfarë, cilin, cilën, cilët, apo cilat. Detyrë shtëpie, ushtrohuni në gjetjen e kundrinorëve të drejtë në tekste të ndryshme letrare. Faleminderit për vëmendjen.